Gjesti nuk i ndal dot lotot në ceremoninë e varimit të vëllait të tij. Është varrosur viktime e aksidentit të tjeshëm në Bllagaj të Pejës. Eldion Kelmenti, vëllai i këngëtarit Besart Kelmenti, i njohur si Gjesti. Eldioni është varrosur në orën 17 në varrezat e fshatit Pavlan të Pejës. Në pamjet e publikuara nëpër media, Gjesti shihet i dërmuar duke mos mundur t'i ndal dot lotët.